Çpundu në Partinë Demokratike, reagimi tronditës si zëdhënëse së Berishës për paktin Rama Basha. Një reagim shumë domethënës ka ardhur vetëm pak minuta pas firmosjes së marrëveshjes për reformën zgjedhore mes majorancës dhe opozitës. Zëdhënësja ish kryeministrit Sali Berisha, Erlam Hilli ka shkruar mesazhe të koduara. Nuk zhgënjehen kurrë, shkruan me Hilli, ndërkohë që në një postim tjetër shkruan: KÇK, të kap çat kap. Ky reagim i Mhillit ka ardhur sot pas vendimit të opozitës jashtë parlamentare për të ulur në tryezën e reformës zgjedhore. Vendimi i Bashës për të bërë pjesë e kësaj tryeze ka ardhur një ditë pasi gjykata vendosi pushimin e çështjes së Bashës për lobimin rus.